Mirëmëngjes, zonja Ivë. Mirëmëngjes, Ikim. Qysh je? Mirë, mirë, mirë. A je lodhë? Ça i ke punët? Mirë, bre, mirë, mirë. Mirë, mirë. A mos e ke pa doktor Bashkimin, mos është rastisht këtu? E, po, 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 në dhomë, dhomë vet është. Dhomë? Jo, more unë e kesh, nuk e aty. Po, më, po, po, në dhomë, dhomë ke ma herët unë, po, hajde, hajde, që, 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 urdhno, urdhno, se, urdhno, po. A pe sheh që s'është? Urdhno, urdhno. E, Bashkim! Bashkim! Më të po zotën, po, na ka, më ka dhënë një lesh e madhe këtu për mund tavoline, as me thikë s'po heket. Po bre, po një letë, a pas ka ardhë te teja, se dojnë me na marrë, spitalin, leqet, mësë. Më zë s'ke ma, ju. Mirëmëngjesi, doktor. Ha? Doktor Bashkim, kom ardhë për... Vështirë, vështirë, me stanin, fal. Po, për një kontroll. Se... Më doket e pash një, një leqe në dollapke. Ja, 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 si më shova fort, u hek. Vështirë, po. Okej. Jo bre, e pash leqen bash në dollapke. Po mu e ke leqen nga push. Po, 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 një leqe, një leqe e madhe. Dojnë me na marrë spitalin, leqe dojnë me na marrë. Po Eva, haj. Doktor Bashkim, qysh po jam tu nejt? Veç kur po ja nis. Qaq shumë. Qaq shumë. Zemra po do më ndalë tu më rreh, doktor. Për me, e, a mos ke pas naj mërzi n'kot punë? Po, doktor. Kom pas. Qetëso, qetëso. A ta bëjmë një kontroll. Kemal. Çka je tu bo këtu Kemal? Kurgjo, kurgjo, një, një leqe, leqe të keqe që po mundohna me hek të keqen. A s'po hiqet tha? Eva këtu. Çka po lyp ajo këtu? Shhh! Ka ardhë, m'u kontrollu, a në dorë të Bashkimit paska meta? Për qato thash, a di ta përcjelli mos po ndodh, diçka ta ngoj, çka po ndodh, a po kupton? Kemajl, a s'ke tu e hjek leqen e keqe? Po, po, a din, edhe leqen edhe tu e ngu, a din pa? Kemajl, hajde se po të nimoj edhe unë. Hajde, hajde, e fshim, po, e fshim, hajde. Qyre, qyre, çka jeni pështet për dere më kështu? Një leqe të keqe, keqe, leqe, të keqe, të keqe, që Bob? Bob. Bob, a moj dole? Oh, boll me siklet. Po ma mirë ta kishe majtë mrena. Po ti mshile, mshile derën se na qorrove me atë erë, na qorrove. Bob, Bob, sot vi të marrë ka 3 ora, se kem me shku te shpia o baba, ve din. O, djali bab, djali bab, që tash baba gati është, a shkojmë që tash? Je, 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 se do të mi, do të mi ndru, mi vesh teshat e reja, Bob. Kemajl, a hala je tu u marrë me leqja? E, një leqe tjetër, një, të keqe. Le, le, Kemajl, le një herë, merre babën edhe një moj mu vesh. A morëm vesh, hec Kemajl. Hajde bab, unë vi të marr. Hajde, djali bab, të dhe marrë. Po na paskom fest, mëre. Po ditë ma të gëzume që sa po shkon ti nuk paskom mo, mëre, ej. Aj, po dhe po, kem pasha përnin, po, boll shumë po gëzona edhe unë, se sa herë që të shish aty, për kaj ditë ymri më shkurtohej. Po, ka, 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 shpejt mbledhi teshat aty se s'kanë met gatë lago, 2-3 ditë jetë i ki krejt, hej! Apo, një është ma mirë. Po, po, doktor, mirë. Mm, Dëgjoj pa, se mm, nuk je për m'u shtri në spital. Besom, s'ki nevojë. Po, këtë që më me ta preferu në adet, është një kardiogram, kështu me po, po. Okej, doktor. Se, mm, me siguri e ki prej stresit e atje, edhe, edhe pije për naj gotë raki, ai qetëson ka herë, seriozisht. Okej. Mm, Okej, ti po dyshon mua? E është e këtu, ja se e kam përcjellur në Google. E, e. Oj. Ja, shefe, shefe. A është doktori këtu? Këtu, këtu është, këtu veç, është në zonë. Ulu, ulu pak, ulu, ulu. Ulu. Ue. Hej, gjithë ku menu fat që ti je ma i fort, Po të paska sos Apolloni. Po jo, bre, nuk jena përlana dy, po... Se unë jem ma i fort se Apolloni. Unë Kush është ma i fort? Unë jem ma i fort se Apolloni. Unë jem shumë ma i fort se... Ma i fort! Oh! Oh, mos e kushëziti. Ej, Allah ile, kush, Kush ju, ju përplasi me sabahët, a? Çfarë sabahi, more po, policia gjithë natën na ka shkel të drejtat e qytetarit. Qytetarit? Hajde ty mirë, Apollon. E ty pse fat, a? O, bre, kem, veç jem ardhë në kafe edhe na kanë... Na kanë që më kallzoj mirë, ja u kanë bo. Mirët, sidomos ty mirë ta kanë bo, se hiq pa u konë kullë herë po provon me zor mu bo. Po do, e ti këto e ka falë qysh e ka falë zoti, që është qysh është kullë herë, në rregull, e pranojmë. Po ti çka lypshe mu bo se? Po t'ja nuk e ki marrë vesh që ju kanë hi n'ren kafeve atje me kullera, po dojnë me t'i faru krejt një ka një. Po munën me njek hajnat policia, e ju kanë i kafeterive natën mi rreh njerëzit pa faj. Se na për qëta kena luftu, për me na u kthy dhuna sërish. Pse? Kush ka luftu? Mulla. Ju, keni luftua? Ja, po të që. Nëse të mos e merr ti bash bash luft që na dona piu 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 piu. Tjerët kanë veç pi bje fjala, ata tjerët kanë luftu për neve. Po shyqyr ata që kanë luftu nuk e kanë ditë për kanë po luftojnë, se në vend e kishin gjujt me armë me pushkë në tokë, me njëherë. Katunar, katunar jeni ju, po ju nuk e dini njëherë çka është shteti demokratik. Mm. Jo, ju s'pe dini çka është hykymeti se. O, o, primitiv, primitiv, primitiv. Nuk guxon policia për një fjalë goje me të marrë polici me të zhblosh dajak gjithë natën. S'guxon. Jo, pesho, pesho. Hajde të shkojmë andej urës, edhe në tregojnë, në tregon trim ata. Ja, po ju kallzoj, boll mirë, ja u kanë bo juve kullera se jeni mësu tonë natën e gotë, zdupci, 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 kafët atje. Po du të më respektu reni, o jaran, du të më respektu reni. Reni? Hajnat në të na onë na mëtën të na vjedh, ky thot reni këtu. Dalin rrejnë njerëz pa faj. Po deni me, hej, E pse më respirrejnë këta nëpër biblioteka që po mësojnë se? Gjere, gjere, gjere. Ej, rrini, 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 se t'ja u kallzoj një barsalet mirë që e kom mësu. Te doktor Bashkimi. Je doktori është në zonë. Po trameri. A po trameri s'o në pushim. E Vjollca? Po, pak, as Vjollca dhe s'është. Po ne po shkojmë te doktori na. Ujë! Po t'ja kallzoj barsaletën! A një policiri që s'do atit, që pi shpërndojnë për kafe, shkon thot, shpejt shpërndojnë, shpejt shpërndojnë, ju thëm shpejt, ata nuk shpërndojnë, atit? Mi shkon thot, shpërndojnë, po t'ju thëm se po t'ju hi pendre krejtve një ka një atit, atit? Shkon te kolega me thot, koleg, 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 a ja u bona mirë që i shpërndojta? O, thot koleg, o, mirë ja ki bo, thot po, veç mos ja kishe hush me hinë sanis të autobusa, në vend se me hinë kafe, mi shpërnda. Ajde. E? Pa lidhje. Bash pa lidhje ke. Se s'ka autobuza një të natës që me menu që janë kafeterie me shku mi shpërnda. Lidhje s'pat. Kqyre, kqyre, unë ngul edhe kjo, unë ngul. Pa që të rrefja, a, po, po. Pa i në se, ai kur e përzin sa nisën autobusa me kafe, pa i normal që e përzin sa o sa o, nuk e di na unë një, aty, aty. Qysh more? Qysh more po mundesh me kesh me fatkeqësinë e dikujt tjetër? Qysh more doke ty kem, ai qysh doke ty kem ardhë më policia dhe më trejt deri në sabah. Qysh doke? Mu shanca nuk kanë mu më rre, se mas pari mas lajmeve të shtatëve, që i jep ajo susurka, unë më gjenë gjumë jaran. Po! Plus asajna unë kur njetë nuk udhëtoj me autobus. Normal, se e kam biciklën me bicikl, hop, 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 këtu në hajvali shkoj. Plus, ajo kryesorja shka është, Unë nuk jam kuller, po jam njeri normal, që e qysh po më sheh qëtu. Eh, që ta ju balat sagllame keni që juve s'ju ngucin. Pujta more, pujta more, pujta more. Uluni, uluni. Jo, më të doktori kjo. Ev, Çka tha doktori? Për... Oh, mirë, mirë, super. Faleminderit shumë kim, faleminderit. Me jo, nuk ka, nuk ka gjo, nuk ka, e kush se një ma. Çka po prit një mërë aty? Po, a tha me prit, kem. Së më në dhomë të doktori, dhomë të doktori, shkoni. Kim, qatë pagesë, lutna? Nuk, nuk ka nevoj pagesë, çfarë pagesë, pse pagesë, po... A, pe çoj, ka një, edhe është mirë për qarkullim gjakut. Kim, a di çka? Po e pim ka një. Pe pim, e del ku del. Po të bëj be pej Ramazanit në goj në shtin nuk e kam. Gëzuar. Ua. Moshe, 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 moshe. Ah. Veç të kalon që tonë dhe. Okej. O, a se, a po më bojnë hund, a po vjen era raki. S'ka, s'ka, hec, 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 hec. Kim? Ça u ka bohet? Kurgjo, një pacient që du diçka në tonë, hajt. Qyre, qyre, ive. Tak? Ja, ku ku për mu gati mu korit e mos me folune me nusën e djalit tem. Hmm. Hajde, plak, hajde. Po qysh je moj fisnike? Hmm. Mirë, mirë, plak. Ulu e po e pim ka një. Rakia? Kim, që t'ja plakut një raki? Ulu. A ja, ja, nuk, që s'ka, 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 s'ka. E, o çka ka bëhet more këtu kështu? Kim, ka, ka, po që t'ja plakut një raki? Hec. Keviq, ta marrë tonë. Veç një, plak. Veç një, veç një. Eh. Eu? Hajde, gëzuar, gëzuar. Gëzuar, plak. Hajde, gëzuar. Aha. Edhe po merr vesh ja po ngoknena, edhe drejtori, drejtori djali jem. Edhe e nxuni që të kemen me pel për dore. Po lona jeme, po e sa kom kesh unë, jam kënaqë ke. Kesh, kesh. Hajde se do ty ka më të zonë drejtori me... Me, me magar në shpinë. Ai, bre plak, se pas na di që që ka që fort na shkon Ai, u kënoqa pasha perërin, u kënoqa krejt. Ah, plak, bre. Ah, erdh, bre. Ah, ah, raki, bre. Kem, kem, kem. Hajde, që ka gjozat e mi, hajde një. Hajde, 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 hajde. Që, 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 që. Çka jeni lidhë kështu më, ha? E, a mos ju ka përfllu dhe juve naj kerr si mu, ha? Valla një kerr polic. Ku, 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 Kem, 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 bjena raki, kem, se dhe këta qarë kalozat du me qu ka një. Shpejt! Ja. Raki plak nuk ka mo. Ka, ka, bjere qelsin kem, mos u bë si fëmija o kem. Bjere qelsin, mos u bë si fëmija. Fëmija, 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 mos e përbin, vene përbin. Edhe për mi e kemaj. Bashkim nuk jam ka bëj hajgaret, lutna, mos e përbi, mo. A do të thoj, hajgare kemaj, haj për mi e. Përbije, po qe, në ha, Ai, na morën qafë, na le pa raki, shtypa. Kem, na qoj e kem një. Hajde. Ja, ja, hiq plak se faleminderës për ju shumë kini një mu ma herët, faleminderës. Qyre o kem, unë veç një herë shkoj. Qoje. Hajde. Ja, ja, plak, po të kallzoj, veç pe gjoj pse po shkon ti, se kur njëtë s'kisha pi, hiq. Ja, po, unë për, për ime bashkë për mërzina se po shkon atë Sami. Ai, po ato këtu s'është kur gjojnë të Sami. hiq. Ha. S'ka unë qërni. Qoj edhe një. Se qova. Çka unë qërë si kërcull ja? Këqyre mëre, e, a që të që të edhe një? Moshe? Qe? Çka keni shtu be çka më... Mas më qitni mua raki se, a din se se cilën qelis truni ta përish, mos bëj gare, mos ma. Ue. A më një të folë shqip? Qëre mëre? Ha? Që po folë shqip? Ke majtë? Qëre mëre? Moshe, moshe? Dale se mundet me të bo zarar. Zarar? Për çfarë zarari o Eva? Kjo koka i laqë? Që? Aha, folë shqip tash. E, fali e qysh, rakia po ndikon ti me fol ma mira? Qëre, ti, Fati, se asi, a, jo disa gjana që as na shkencëtar për shembull nuk mundem i kuptua, u kupton? Hej, po vjen! Veç policia mo. Jo me drejtori është o! Ku drejtori? Ke bash me. O, jo, ani, Bob? Bob, çka Bob? Kemajl! Ma, drejtor unë e bollu munova mi hek, po, që këto era atova? Shtrejt ki me pagu Kemajl këtë punë, shtrejt! Bob, çu? Që Çu më po gati se ke me shku në shpi, hajde. Me një herë Bob që. Edhe një kem, kem, kem. Po, po, një edhe moshe, moshe, shpejt, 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 hajde, hajde. Që, që, ka, ka, ka. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar, hajde Hajde, gëzuar. more pse. Bob, A, Bob. lutna, çu më rregullu se ke me shku në shpi. E, ja, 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 pasha babën, baba me shku kërku një. Qysh? A, jo, bo, baba nuk shkon për pa jaranin e vetë kërkuniq, ja. Pa kemena? Pa keme, ma, ja, ja, baba nuk shkon për pa even. Jo, jo, s'ki nevoj, shko. Ja, pasha, pasha mu e pasha ty, unë e pa ty nuk shkoj dhe pik. Bob, lutna, mos u përzim punë tona. Çu, rregullom, shkojmë te shtëpia, baba. O, jo, bre, kom thonë, unë e pa Eva nuk shkoj edhe pik. Hm. Po thu me shku a, apo a? Hm. Hajde, hajde që po vi që po vi. Veç a diçka të kofë dhonë, besa në kofsha, unë e gjallë, edhe ti shpejt ke me ardhë. Hm, Hajde ti. Oh, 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 oh. Hajde, more pse. Ej, që një ka bën ju dy? E gju, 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 shpejt, ec. Se? E gju, ec, më të zë prolla. Qa kjo? Gju, gju, gju. Bash, bashkim, bashkimin. Rrë bashkimin, shpejt. Ma zi, se, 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 milicia ja u bëj. Ec ma shpejt. Mama. U çu. Nuk u çu, po po fol jerëm. Po jo, për mama jo. Po shë zotin se kom hongër çokoladë në ne. E di mami që ti e konë, veç pranoje. Po jo, për mama jo. E din ti çka ndodh nëse na gënjen. Po, po, baba, veç gjuhën mos ma prej, mama. Kuku.